sa kuptoj në këtë, këtë fushë, duke i njërë dhe plus që unë kam qënë në krahë, e kam thënë haptaz të bërë i sëzjede të, të 30 qërshorit, mm -hmm. unë vërtet shkova personalisht dhe ndora votën të pavleshme. Unë mendoj që uh, kjo raport, edhe përse është një draft raport, ishte një draft raport uh, i arirë, dhe nga ana juridike, por mm -hmm. edhe politikisht korekt, nuk po përflasë politikisht në lidhe partjake. Si e gjukonë, si e gjukonë, si e gjukonë, si e Tham... sensi i raportit është gjithmonë për t'i bërë yzmet, për e them me fjalë me, me ata vizma turke, po gjithmonë për t'i bërë yzmet stabilitetit qoft dhe fals në Shqipri, dhe, dhe Fas në Shqipëri dhe Qof dhe Fas në Ballkan. Por sikdo mund bëhet yzmet me me analiza por, uh, juridike. Por, po të shikosh, pa, ata fjalë po m... e madhe ky yzmet. Ata do ona ata e ujdisin e ujdisin vendimaren. Jo, nuk e ujdisin sepse me bas... Me mjëllin me që, që ju ka ofruar uh, kjo klasë politike e shqiptare, atë bukë mund, buk mund të bënin. Edhe buka a. e tyre do ishe përpikur, mund duket si buk lepurushi, si a filmi atërshëm, por është një... Ase buka e lëmora, asa u la. është uh, normal, atyre, unë uh, mendoj si analizë juridike, po ta shikosh, dhe në aspektin juridik, është një analizë që që ndronë.